Të dashur besimtar musliman dhe shqiptar ku do që ndodheni. Nese në Shqipri dhe mbar botën, muslimanët kremtojnë festën e Kurban Bajramit. Kurban Bajrami është një fest që materializon bindjen e lartë, dërzimin, durimin dhe sakrificën e njeriut nda i Zotit të gjithsis. Kurban Bajrami është fest që përjetohet në gjdo zemër e në gjdo vatër. është pjesë e gjithë shoqërisë. Ata që kanë mundësi presin kurban dhe shpërndajnë për shdo njeri e familje në nevoj. E kjo e bën këtë fest që të futet në shdo shtëpi. Të gjithë e atmosferën dhe solidaritetin e kësaj feste. Kjo fest që u bën simboli sakrificës dhe durimit, është sakrifisa që bëri profeti Ibrahim a.s. dhe durimi që të regoj profeti Ismail a.s. Të dyja në emër të dashurisë për Zotin dhe bindjes në daj madhështisë së ti. Zoti e do njërjun dhe e ka cilësuar si krijesën e ti të arirë. E qëllimi nuk ishte e flimi, por sprova, e cila ndodhi për të nashërbyrë edhe ne si shemullë reflektimi e devocioni. Motra dhe vlezër, i lutem Zotit të namunsoj të jakalojmë sa më mirë këtë festë. I lutëm Zotit që të pranoj haqin bi 800 haqinve shqiptarë të cilët sot ndodhen në haq, e pikrisht në malin Arafat, vëndin e shenjt për muslimanët. I lutëm Zotit të më shiroj të gjithë të dashurit tanë që nuk jetojnë më, të japë shërim dhe të letësoj dhimbjen gjdo të smuri. Për më të varfrit dhe nevojtarët e shoqërisë tonë, o Zot letësoa shqetsimet që silë varfria, o Zot bëjrenin tonë të hajërtë, dhe të qëndrushme në anën e së mirës. I lutemi Zotit për kombin ton, për rinin, për mësuesit, mjekët, policët, ushtarakët dhe gjithë e cilin që punon për sigurin, mirëqënjen dhe prosperitetin e vëndit ton. Edhe një hejë u rëjë gëzuar kërban bajramin,